Fillojmë tani biseda tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem, flisni. Do flisni apo jo? Po, mirëmëngjes. Do flisni pra. Zotri i dashur, bashkë kemi 25 vjetë që sjellim, bashkë kemi 25 vjetë që sjellim realitetet në avdhehun tonë, barë dhe zi. Po, sot kemi hyrë pikërisht në vitin e 25 të emisionit tonë. Në këtë vit të madhërisëm, unë uroj të gjithë shqiptarët, uroj të gjithë emigrantët që të kthehen në avdhe dhe të përmbysim komunizmin, sepse komunizmi po merr jetë njerëzish. Sali Berisha, komunist i fundit, i cili unë e krahasoj me një dosi që nuk ka, kur lind 15 klysh, ajo kur nuk ka të haj, ha klysh e vetë. Mirë, për gjithmonë, çdo krahasim qalon, thonë Gjermanët, një fjallë urdhë Gjermanë. Nuk e di, Gjermanët përdojnë një shprehje, shajzen. Tashi do të them diçka tjetër. Të? Sali Berisha, po mbush 80 vjeç, le të shkojë në shtëpi të merret me nipër dhe me mbesat, dhe le të lejë djemt dhe vajzat e Partisë Demokratike, të cilët janë një risi e vërtet. Neve më datën 8 do të jemi atje të gjithë antikomunistët kundra Sali Berishës, kundra këti komunisti të fëlliqur. Mirë. Qetësohu. 97-a e Sali Berishës, gërdesi Sali Berishës. Po pse më harrojnë këto? Po si harrojnë? Po pse me vinje Sali Berisha pare lajmëroj që do bëj protestat, do bëj dhunë, do përmysë pushtetin me dhunë. Po ku është këj mërë? Po ku jemi ne? Në mesjet? Këj po nërqon në mesjet? Këj po nërqon? Këj po largon njëzit nga Afrika, po ikin njëzit? Në po vritën njëzit për ditë, sepse i mbrojnë Sali Berisha. Sali Berisha ne mbrojnë nga këtërët, hajdutët, prostitutat, drogmenet. Mirë, që nuk kemi të drejtë, më falë. E letë jeni të persekutuar politik, por nuk kemi të drejtë i dhëmë epitete njërzve, apo jo? Êshtë të vërtet, të që themë unë janë të vërteta. Qartë. A nuk është saliu me 11 janarin, a nuk është saliu me gërdesin, a nuk është unë themë të vërteta, të më themë njështra. Qartë. Pra na i popullit do tjetë të Partijat Demokratike në datën tëtë, që të mbrojmë Lulzim Bashën. Lulzim Bashën është e ardhi me Azdeu. Lulzim Bashën edhe shoj. Qartë dhe menimi juaj. Qartë, mos e këtheni në tribun politike këtu dhe në aqë më temër në një ring politik, në një ring, në i fush betej politike e emisionin tonë. Vazhdojmë të presim telefonatët e tjera të këti mëngjezi në apsirën dedikuar të rësish zërit të qytetarve. Urdhroni, mëngjez. Urdhroni, lutëm flisni. Gëzuar për shumë vjetë. Gëzuar, si e kaluat vitë në ri? Valë, ajë shumë dobet, ma. Po, qëfar presim nga këj vitë që po vjenë? Pa, përgjike shumë dobet. Qëfar presim nga vitë që ka hyrë? Shumë dobet. Qëfar dëshira shtë mira kemi për këtë vitë, po ju pyës? Po, për këtë vitë shumë, ma tani. Ishtë ala vitë i marë, jo të vitë që ka hyrë që ka hyrë për përgjikët. Ta? Përgjikët nuk kanë marë hala. Invalidit përgjikët nuk kanë marë akoma leket shpërblimit. Nuk morën shpërblimin e vitit ri? Po, 3.000 lekin. Nuk është nda atë mi vend. E fillojmë pra me një lajmë jo të mirë këtë vit, pa. Sepse kryeministri i premtoj 3.000 lekin. Por ato nuk mbritën të këtë invalidit, pa. Se që njështuar me i trehegjur dhe në kanë thonë që nuk ka lek. Po, sa në përgjigjen që nuk ka lek. Një dhe dyta. Pa. Fondacionet që kanalë Shqiprinjën të bënë nëmin, nëmnin tonë duke marë projekte, nëmnin e shëqatës, dhe toalet që je pashim e rëpjanë, nuk vinë duhet e invalidve, po vinë duhet e biznesve, në për fondacione, folin nëmnin tonë, bënë projekte e nëmnin tonë, dhe atë invalid nuk di gjosë të fërë përbahet. Keni në një rast konkret për këtë? Po, janë bërë shumë projekte, nga bashkime e rëpjanë në emnin e shëqatës. Dhe shëqata nuk e qënë pjesë e përfitimit të këtyre projekteve? Jo, nuk imi qënë lajmurë qëpare, projektet janë bërë në përfondacione, dhe ka i kanë bërë ta si masjevit vetë, pa dinin tonë. Qartë. Janë lajme të rëndësishme këtë që vinë me zërin e qytetarit dhe të dëshmojnë për një realitet të deformuar. Urdhroni. Mirëmëngjes. Një vit e gëzuar. Edhe ju gjithashtu.
Sot i bashkim kisha aty që është jo. Po? Të më tëjnë shumë. Urdroni. Ma të ati të lidojnë. Flisni pra, mos dëgjoni vetën televizor. Po, e para është për atë kujtajnë e gjykatës, të kolë sa dushin që të e dëgjoha para viti 3, që dhe një përmbledhje se qëfa ka punuar, qëfa ka për aji. Po? A i sa për të rëkurse që kur mbarojnë në shkallë të parë, që mos të shkojnë atje, nuk është e drejtë që të shkojnë në gjykatën e lartë. Pa i vetë e kanë dorë. Si të shkojnë në rëkurset atje një çështje e gjykimit e ndërmjetëm, që nuk ka marrua në gjykatën e lartë, në gjykatën e apelit, si mund të shkojnë në gjykatën e lartë? Pa? Që ta si të pranohen. Pa i është vetë atje, vetë i katën, nga i ta gjobis atë avokatën, atë shka... tjetërën ma që e tonë. Kë, pak me qartë gjërët, pak me qartë, lutëm. Sekretarën t'i gjobisë ata, edhe që mos shkojnë atje. Qartë. Në nuk rinë ata dosje dhe dhe që në vitin në 2017, ka 5 vjetë atje. E dyta që kishit? Gjithohen. E dyta kisha për këtë abonet që shiten atje në ndorë në uzinën traktori këtu lartë, edhe nuk atë sa dalin barohen, si nuk ka për gjithë, asë një nuk marrën, e ne imi në punë tani, që fërë dua unë për shemë atë abonen e për gjithëshme, që jam dhere atje në dalje të... Këtë se mora vesh, qëfar ishte problemi dhe njërë këj dyti? Këj dyti për atë abonet. Për abonet, ja. Pa. Pra mbarojnë shpejt abonet dhe nuk ka abonet për të zonë, pa. Qartë, pra duhet organizohet ndryshe nga shërbimi urban shpërndarja aboneve, është qëtësimi që vjenë në përmjës zërituaj. Urdroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Jam një qytetarë që ndjekë emisionet të jam 3 vites. Pa, këtë vitë kemi hyrë në vitin e 25, në 21 mars, jemi 25 vjetë në ekran. Pa, normal. Urdroni. Kam një qëtësim për komunën e Ujë Vegërore. Pa? Pagojnë taksa, çdo gjë, edhe nuk na zgjidhet trafiku. Pra nuk ju kthehen në shërbime taksat që pagoheni? Pa, asë kanalet pastrohen, asë rruga nuk shtrohet grapa, asë drita nuk ka, rruga ndriqin. Pa dhe unë ju falenderoj, është një shqetësimi drejt që vjen nga bashkia e Dimalit, që e tani jura vegurore më, nga qytetari i cili kërkon me të drejt që taksa që paguen të kthe në shërbime. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Uroj, mirë të mba për gjithë shqiptarët. Edhe ju gjithashtu. Një shqetësim, për pensionistët. Po? Nuk e di, që kapi, si i fikon gjeveria një shqetësis, keqen e fashës bisha e vjeqë. Tam bisha e vjeqë, personet që kam bushën kështa e vjeqë, nuk duhet të bëjnë që kapi. Pra e ka përjeshtuar ato që janë bishta dhe vjeqë nga që kapi që bëhet falës, apo jo? Po. Pra si është argumentuar kjo gjë, është qëtësimi joj? Si është argumentuar kjo? Po, ndoshta mund të pyesim në Ministrinë e Shëndetësisë. Duke dhe kishara, këtë më dhëmë bishta e vjeqë, njerëzit mjekësia zdo të kujtësër më për ta. Po, duke sigur abandonohë, sigur braktisa në këtë rast, apo jo? Pra psikologikisht kryon një gjendje shumë që e afronë së mundjen dhe nuk i largonë. Unë ju falenderoj dhe juve që silni shqetësimin tuaj, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këti mëngjesi. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutëm. Urdroni, lutëm, flisni. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Gëzuar, si e kaluat këtë vit? E kaluat më shumë mirë, koha mirë, të nëtë mirë, përish për në shqetësën shumë partija demokratike. Pra politika në trazon ditët e para dhe këtë vitit të ri? Politika në trazon të gjithë shqiptarët. Edhe stërmullari i këtyre është dhejt Sali Berisha. Si s'dulli njeri, si s'dulli shashat, si s'dulli një huj,
armija ullë hodë të ati njeri, edhe të gjitha këto zalma hi që më i banë. Unë personalisht nuk e kom shumë gaj, por e shosë si shepësime shkanë marë popullësim të arë nga Sali Berisha vetë. Unë dhe të t'ja uroj vitin e zi, njëmi e mamë që të vitës jam ta. Besoj që ashtë me shqetësime shrafë, se po kërkon me këthu e Partinë Demokratike të 19 në vajerë. Akë pra të më thonë 30 vjetë mrapsht. Këtë ko, këtë dihet, këta është e gjithë njeri. Të ushë nuk e dihet, a shora se i vinë mrapa. Se shqa parafikojnë ata, se shqa shofin ata. Ma ta da mundona me esër para, ata këtë gjithë mrapa. Për interesat të esër një merisht, ata proshka që ka bojnë gjasë një merisjes. Ata dihet, një ka ditë Amerike, e dinë. Janë të gjitha të kastetume nga agentët Amerikanë. Të gjitha dhe prive dhe benjistë dhe shumë bërishmet. Qartë dhe me në bërishmet. Po i bërishmet shumë dhe me një presim për më arë një drejtësi për më me i dëshkua këta njerë, se pa më dëshkim nuk ka nërti masë ka dykim, masë ka përbarim. Pa unë falendere dhe ju veqësi dhe ju me një mintu e shtu si që keni, vazhdojmë të presim telefonatët e tjera. Urdroni. Mirë më gjesë. Dhe për shumë vjetë gëzuar këtë vit. Gëzuar dhe ju, si e kaluat këtë vit rri? Mirë. I patë këtu të gjithë njërzit, apo... Jo. Ishin largë, e? Da. Nëjse, tani bëta është hapur dhe... Po, qëfar presim nga këtë vit që vjenë? Nga të resa, shumë nga të resa. Presim nga të resa? Nga të rese shumë të mlaje, jo të vogdër, po shumë të mlaje. Janë disa individ që quenë analizë, që kujtojnë se janë filozofë, në qovë se nuk janë të bderë nga rama. Shpikin teori jashtë kohës, jashtë standarde, që jetojnë dhe kujtojnë se mund të erësojnë mendjen dhe shikimin e me idiotizëm, si për shemë teorinë, Berishizm, njësoj së kur të thua është imperializm, komunizm, fashizm, nazizm, po këto janë institucione gigante, ku jetojnë milione shkenstarë, filozofë, profesorë, ustarakë, të masirët të ndryshme, ndërse Berisha është një individ dhe asë ati nuk i pëlqen të ngrijet në majtë e inteligencës njërzore. Berisha ka 8 vjetë që nuk komandon asgjë përveç vetës dhe kësajt i thujë Berishizm, ka denoncuar në përmjet Facebook-ot denoncimit e njëzë të poblët, jo me amenje, për me fakte, dhe të të qurë beshizm, 8 vjetë që në lirit të plot bërë basha, unë me 4 pak gjerë dhe me shumë të drejti ka kërkuar të rrhiqen dhe kjo të qurë beshizm, basha në vend që të japit të rrhiqen kërkon që të bëhet, ki bëhet biografia e spionlive të Sorosit, pionlije që kanë të bëjnë direkt me Sorosin. 8 vjetë në opozit ka spionuke Sorosin. Berisha me përmasët të mëllaja, inteligente, që shikonë të në qindra demokratë. Nuk merë asë njeri iniciativën për të ulëheqër partim demokratike, dërsa njëzit që drejtojnë aktualisti janë të pavullnetëm, që i lejnë punët me gjysë ose zvarë, dhe me keqe me të mërë se janë Sorosian. Prandaj inteligenza e Berishës revoltohet dhe me njerë ullët tavullin dhe planifikon rrimëkëmjën e partijë që është futur në një knet me lusë të pisët të përmasët e shumë të mëlaja. Dhe që Zotit të nëzjerit të shpetoj nga kjo të mërë rizvi duke e qitu në hapsirat të pasta dhe njëzore dhe për këtë të kjuët Berishizm, qikoj një vetë se si njëzit dirohen kur janë në prezencë Berishës. Qartë, tani t'i dhe një pikë bisedës, se nga 2 minuta kemi për se cilin. Po, nga zëlemë, frëmëzohën, qeshën, për tasin, si kur janë diruar nga pranat, i thonjë Berishës ku ishe, nga ke munguar. Unë ju falendere dhe juve që s'ili dhe ju për si atje tuaja, po ja të lutëm tani, 2 minuta kemi për se cilin. Njësit thonjë familjat nga e shkatëruar, po vijim nga i moral, ajdut, kriminel,
sillen me vagabond. Qartë, qartë mendimi juaj, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këtij mëngjesi. Urdroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, gëzuar vitin e ri. Gëzuar, urdroni. Unë do të bëj vetëm një pyetje kështu, që ta marr vesh me ky popull që për Lulzim Bashën. Po. Duhet të ruhet patjetër sepse Sali Berisha do ta eliminoj siç ka eliminuar Azerbajdanin dhe të Korondashin. Mirupafshim bashk, vazhdojmë të presim telefonatet e tjera në hapësirën dedikuar problematikave të jetës qytetare. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Uroj shëndet. Shëndet, paqe dhe ju. Urdroni. Një vit të mbar o bashkim, një vit të mbar. Edhe ju gjithashtu, si e kaluat natën e vitit të ri? Mirë, mirë, po juve. Mirë, me fishekzare, shumë dursi. Uroj shëndet, ty e i gazetar i shkëlqyer. Çfarë do themi në këtë emision? Po tani, neve, duam, unë faktikisht nuk politika, ja filloj politika që s'duam të meri fakt. Që ditë në parë, që ti bëjmë? Na shkaperuan me këtë politikën, poli unë e kam që gjithë shqiptarët kalojnë një shëndet të mirë dhe them që do zoti që vetëm drejtësia të bërë në këtë vend e të shikot, shdo njeri që është pa punë, shdo njeri që është, që s'ka mundësi për punë, ose ka dhe plotë në Shqipëri që ta në Fukalek dhe këta janë bërë me vila, me pasuri prallore, duhet t'i kthejnë sy të bashkim. Qartë, t'i kthejnë sy të pra nga problematikat e jetës vështirë të qytetarëve, pa. Këtu duhet t'jetë vëmendje e çdo shqiptari, lere më e politika, këta kanë vjedhur, kanë bërë loj. Ne duhet të përqendrohemi te njëri tjetri. Po. Do zoti t'jetë dhe me neve që të na mbrojnë na këta, që kërkojnë vetëm nuk ngopen me para. Po këtheni ma një e sytë nga këta shqiptarë, ma që nuk kanë me zi, po majnë me zi, edhe roga dhe me 200.000 lekë marinë. Më lejnë në këta politikanë. O bashkim të falenerojnë, falenerojnë pa masë. Një vit të mbarë. Një vit të mbarë dhe për ju, për ne do të vazhdojmë dhe bisedë, dhe kemi edhe komë mjaft minutat të tjera në ditën e sotme për të vazhdojmë biseda me të tjera. Urdroni. Mirëmëngjes. Përshëndetje, një vit mbarë për ju e për këtë qytetar. Edhe për ju gjithashtu një vit mbarë qoftë. Faleminderit. Unë kisha këto, siç ligji është për gjithë njësoj për shqiptarët, si Partisë Demokratike, si Partisë Socialiste, çdo lloj partie, ligji është për gjithë njësoj. Dhe unë kam mendimin kështu. Po? Që këto socialistët që janë pushtet duhet të ruajnë herën e parë kryetarin e Partisë Demokratike, Lulzim Bashën, të mbrohet për arsye se është shumë rrezik. Një fjalë, dhe e dyta, të mbrohet çelia e Partisë Demokratike dhe sa është në tokën shqiptare. Nështë a ju më gabim. Të mbrohet për arsye se mos të bëhet një rëmunje madhe, një fjalë Partia Demokratike me unitetin nuk ka më turp në Shqipëri, mjaft kemi lënë nëm në shqiptarët, dhe lëmi nëm akoma më tepër për se arsye. Sepse, armik e mbreshëm, një më të rrezikshëm se sa të jashtëm. Faleminderit që më dëgjove dhe respekte edhe kalosh një ditë të mbarë. Qartë dhe mendimi juaj. Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, lutem. Përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, ulni pak zërin e televizorit që të dëgjojmë mirë. Unë kam një, unë uroj një herë gëzuar, përshëndetje një herë. Gëzuar dhe ju. Me marësie me gjithë njëra. Unë dhe ta filloj këtë urim, do zoti të ngopën të pasurit që të regulohen të varëfrit. Ndryshe nuk ka shpëtim për të sutë të varëfrit pare. Po kjo është si e pa mundur më duke të mua. Sigurisht. Po me gjitha ta kjo urimi juaj ndoshta mban një sugerim që politika të ndryshoj sjelljen të edhi vështrime në shumë ndaj të varfërve, me se kuptoj. Politika është e zhytur për vesh. Dhe kjo mund të bëhet, në që se eksiston vullneti politik. Në të vit që njëm, unë besoj, unë shpresoj që dhe të forsohet drejtësia shqiptare, dhe të shprejnë binar dhe duhet drejtësia që ne... Që dhe politika t'i tresim mëndjes, pa. T'i tresim mëndjes dhe politika, sepse me këta të pasur e shqiptare. Qartë. Dhe i tani, të përshëndes. Faleminderit edhe ju.
Urdroni. A, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Urgjeti. Urdroni, flisni e lutem. Urdra? Flisni e lutem, jemi drejt për drejt me publikun. A, po, përshëndes shumë. Urdroni. Bashkim Hoxha, përshëndes. Përshëndetje dhe ju. Përshëndes e për shumë vjetë. Shumë vjetë. Jema, pa, kam një vrejtë për këta gazeta që nuk në pësillin gazetat. Po? Në ratë të dytë, në ratë të dytë, unë njofë kryeministër Lulzim Bashër. Po së është kryeministër? Unë njofë kryeministër Lulzim Bashër, na është me drejtë në zodin. Po së është kryeministër, e është kryetari? Në politisë lojqet matë mbaja zjeli, me këta draga gjithë. Qartë edhe mendimi juaj, vazhdojmë me të tjerët, në apsirën qytetare. Urdroni. Urdroni, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Flisni e lutem. Në rast parë qoftë një vit i mbarë për gjithë popullin shqiptar. Po. Edhe për ju gjithashtu? Po, faleminderit edhe për ju familjerisht. I them popullit shqiptar, të mos ketë frikë nga Sali Berisha, më të gjithë, unë nuk arrit të ndaj këte. Qa kërkon a i? Qa do a i? Pse populli jo këshu, po këshu jo, i këmër shifë punën të atës e mërë legend, plak legend. Lejë apitetet. Lejë mërë të rritë të punojnë mërë, në lejë mërë hapë të jetojnë të ditë që në kam ngellë mërë, edhe në pensionisteve. Mirë, për t'i lëmë epitetet. I lëmë, për s'po i lejë a i. Se politika në prishë nga fjallorin, apo jo? Fërmëzimet politike në prishin fjallorin, e shikon? Po s'po e le a i, mërë s'po në le a i rahat. Unë i sem popullit, mos të ketë fare ma ndika i, a i do bëj ba, dhe shrofi punë vetë. Qartë edhe mendimi juaj. Urdroni, mirë mëgjes. Mëgjes. Urdroni, lutëm. Mëgjes. Mirë mëgjes dhe njerë. Mëgjes. Mirë mëgjes, pra flisni. Do flisni apo jo, zotri? Po. Po flisni pra. Po Sali Berisha është njeri u mi ndërkryer i Shqipëris. Po? Flisni, ka që kishit? A i po shkatron Shqipërinë, po shkatron botën. Flisni pra pse bërë një heshtje me disë frazave? Nësa duke të tha me ndimin qytetari. Urdroni. Alo. Mirë mëgjes. Yes. Urdroni, lutëm. Me bashkimi po? Po, jemi drejt për drejt me publikon. Gëzuar, je? Gëzuar, si e kaluat të vitë? E kam me Sali Berishën atërë. Pse gjithë të komunisë dunë bashën e që folin televizor? Që e po i bënë Sali Berishën atërinë? Kush do t'i bojë opozit përveç të Sali Berisha dhe Edi Rama nëse? Vetëm Luli me enkeledat e me... Qa e janë këj popull, nuk kuptonë akoma këj popull, zhvuhën këj milet. Qartë edhe mendimi juaj, dhe replika që bëni, po, vazhdojmë të shfrytëzojmë këto minuta të tjera që kemi për problematikat e jetës qytetare, besoj. Urdroni. Me bashkimin flasë? Po, urdroni, lutem flisni. Po, në nëziu jetën kjo re lulli kjo Sali Berisha. Së bëjnë këta mu, këta po erdhe në pushtet, këta do vinë të gulluritur, të uritur. Do marrin dhe ata salek, edhe ne populli do marrin qilo freksin. Su që lufta është luft më bashkim. Ha? Të vend ku të duan mu, shirast shurani, ata vend të gulluritur mu, po vinë të ulluritur mu. Do në timanin të tëra, më do t'a bëjnë kalame, si që e bërë në 97-ën, me Gërdecin, ashtu do t'a bëjnë kalame, më, këtër Shqipëri, më. Do gëllë e treqin veta, vetëm, si në malë. Se jesh mirë, si se kënajsi që fola me ju. Po, vazhdojmë me të tjerët. Urdroni. Urdroni, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Ju lutëm flisni. Një të gjëjë shumë dobut. Shtim. Po, flisni.
Flisi, nuk po dëgjoj asgjë. Atëre presim dikë tjetër. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes ti. Urdroni, lutem, flisni. Era rape, bashkim. Po, uleni zërin e televizorit, të dëgjoj mirë, po. Po? Urdroni, lutem, flisni. Po, s'po plet ai. E, po, uleni zërin e televizorit, që mos ngatrojeni. Bashkim, ule që zërin e televizorit. Mirë mëngjes, bashkim. Mirë mëngjes e njerë, urdroni. Uleni pra zërin e televizorit. Mirë u këtive. Mirë, ju si e një këtire sot. Si... Më gjonë. Ju të gjonë, flisni. Bashkim. Po. Kemi 30 vjetë. Që punojmë vetëm me themi demokracia, demokracia. Po. Populli shqiptar... Ka një ndërhyrje në telefonin tuaj, një zhurmë. Ka një zhurmë në telefonin juaj, ju lutem në merri pak më vonë për sëri. Urdroni. Urdroni, lutem. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, bashkim. Urdroni, lutem. Një fantazm 30 vjetë që sillet për Shqipëri. Dhe është fantazma e gorillës artistike Sali Berisha. Është e turshme që shqiptarët gënjen për sëri. Sepse ai Sali Berisha suli shqiptarët, rëmbyni tanket, rëmbyni mori armët, pushtoj kryeministrin, pushtoj radio televizionin, bëti deklaratat nga më të ndyra, vrava se Majdani, tha e ka vrafa ato s'nano, tërshi asnjëherë se ma fajnë, tërshi thot ma ka fajnë ambasadori a i, që është a i Amerikani, është e turpshme, asnjëherë nuk i banë, ky dhëndër sërp, Berisha, kishte qenë komunist fanatik, i pandrejt, atë i mirë Merhoxha i këse përshka tue. Faleminderi. Qartë edhe mendimet tue, ja. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Po, mirë mëngjes ti. Urdroni, lutëm. Do e të folja me bashkimin. Po, urdroni, lutëm, flisni. Po, mirë dita, mirë mëngjes ti. Urdroni, lutëm. Desha të faqin një problem që kam unë. Po? Unë jam një qytetar i Burrelit, jetoj në Burrel. Po? Punoj si punëtor, marrë 10.000 lekë në ditë. Mhm. Por, dali në rrogat e deputetave, të gazetarve, të këtyr gjithve, dali në 15.000 euro, 1.000 euro. Unë jam i zgënyër në gjithë qytet. Tani, rrugët e Burrelit, janë bërë topa, topa. Nuk ka asë një lojt vetëm ujtëllësi, duhet të asfaltojnë rrugët, janë bërë top. Qartë, pra ju sëllët dy probleme. Problemi parë, kur shikoni ato rrugët të mdhaja në krasime ato që merë një qytetari tjeshtë, edhe dyta pasaj rrugët mbi të cilat nuk është vendorë në zonën e Burrelit. Po, atëhere, rrugët e fshatit, të fshatrave, dhe rrugët që ikim ke Varrez, atë është top. Asistencat e njerëzve, jetojnë njerëzit me 20.000 lek, 20.000 lek, nuk e di u përshko këj vend, nuk e di. Unë ju falenderoj që ju s'jel një shqecime të e konkrete, shqecime qytetare, shqecime të natyrshme. Urdroni. Urdroni, lutëm. Mirë mjes, bashkimi. Mirë mjes. Dhe lutëm, ne e kaluan vitin e ri a? Në qadër. Në qadër? Po në qadër, dhe si në qadër të themi se ne bërën qiras marim. Po ka 3 muaj që s'na japin. Nga që qyteti i merni, nga që bashkia? Në Durrës. Nga Durrës, i pa. Në Durrës, kemi nëndorin, vjetorin, kemi hinja në arë. Që nuk janë dhënë në bonuset e qiras, po? Jo, së është dhënë, ta shi, edhe për punë në shpis. Po. Ore, krimi njësë e thotë japim blek në dorë, atë në firma që s'ka mundësi për t'i ndërtu, se s'ka ndërtus, japim blek në dorë. Se s'ka japim blek e thotë për t'a bëjmë vetë shpi.
Po kam përshtypjen që është zgjedhur formula duke ato lekë merr një firmë ndërtimi që bën ndërtimin e shtëpisë. Po pra, po fillet timi skatët, e kemi hedhë për tender, thotë se nuk ka asnjë që më të përshtypur. Ne tre kur s'ka ndërtues të bëjmë vetë, po ndoshta do i bëjmë jashtë kushteve teknike njerëzit vetë, prandaj. Jo, ne nëse marrim lekët do e bëjmë një herë me arkitekt mbas rregullave. Çfarë rregull? Pra të ndryshoj formula edhe pagesave, po. Unë ju falenderoj edhe juve që sillni dhe ju mendimet tuaja si është si shikeni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, ulni zërin e televizorit dhe flasim. Alo. Po. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe një herë. Edhe unë desha të i flasë dy fjalë. Po. Sepse po dëgjoj, ka kohë që po dëgjoj duke folë njerëzit në mënyra të kundërta po, me njëri tjetrin. Po. E që është gjë shumë e zakonshme për shqiptarët. E zakonshme dhe e dëmshme apo jo? Proverbin e famshëm të fishit, më pa mush një plesh, një thes me pleshta se banë bashkë dy shqiptarët. E, po, është natyrisht krejtë që ishte tërshme për ne, që neve nuk përpiqemi me stabilizu gjendjen tonë në mënyrë të mirësie, për të tregojmë anëmisi ndaj njëri tjetrit, ndaj sintetës parti, në vend që kjo parti të njizohet e të bëhet e fort, ashtu që duhet me ka një parti demokratike, shpifen kundër njëri tjetrit, jo po ti kështu, jo po ti ashtu. Që të thohet se Sali Berisha ashtë komunist, kja i rrenë me bishtin ma gjashtë e Shqipnia dhe. Se në kohën e Sali Berishës, partia komuniste ashtë djerë jashmijit. Jo, besej të e kujtoni këte. Pra ne unë që ditëm, kjo të mështohet dhe stohet gjithë atjerat, nuk jam kënështimur se unë nuk di ashtë kur gjashtë që ashtë ba, që bajnë politikanët aty me njëni tjetërin. Por di këte... Por kjo frymë armiqësie ju duket e padobishme, apo ja? Po na? Kjo frymë armiqësie nuk ne zgjidh problemet, por kundrazi i thellon ato. Ajo i rëndon ato. Po. I tërbën problemet. Çfarë mund thoja? Prandaj unë dëgjova një burr që sa parë do të dalim për aty ku ne komunistët ka Liberisha. Morë zotni, si bën protesta kundër njëra tjetrës të njëjtën ditë? A ka demokraci këtu vend? Çfarë? Ka kjo? Bënë një herë tjetër, po jo atë ditë. Sepse atë ditë do me thënë me bërë, për balin. Qartë, tani me që jemi në përfundim të emisionit tonë, ti bëjmë një urim në këtë emision të parë të këti viti një publikut. Në cilin njeri ka mënimet e vetë demokratika dhe ka drejtën e vetë me ishtë. Qartë, për shfar do t'i uronim në këtë ditë të parë të emisionit tonë për vitin 2022 publikut? Unë ju urej të gjithat i mirët, që që kam urua dhe ma parë, pa. Me shpresoj që tjeni pararoja e demokratisë në shtypës, në medjen elektronike, edhe ashtë e vërtej që ju keni mesaj, sepse kur keni qanë dëritak, edhe do të vazhdojnë demokracinë të ujë, ashtë që e nërohet demokracia. Faleminderit, ishte dhe telefonata e fundit për ditë në sotme, të njëftoj regjinë të vazhdoj me informacionet të tjera.